Zotët mirë si tëmë, kemi poetin, pikturin, albëtarin, patriotin e familjës modhe, doshit nga Shqipëria apo Republikës e mirë ditës. Mirë dita, të më është mirë qashtë në gjigonti tjilë, se dhe para shkodës, shtetën veti, dhe para juridikët dhe para gjilëve. Zotë, bashkë me Akim Doshin, mrejti edhe Zonja Doshi, që nga familja e Shaushollë, me Boshën edhe me Bajanapu. Bakë nana ime, bakë Mehmetin, Alilajshi këtu, si unë thëmë edhe një fjallë. Këtu, gëzimi e maj poshë, unë së më bajtë në gjithinje, këso, kur, se kom qeni vogën e tërkurashë në burë. I kisha një shqipitje. I kemë rritë në burë, a dje ishë pak me njetër, e sotë të është këtë lindje e parë që me mbaj se s'kishë akon. Në më të boshë është 57 vjeqarë. Jo, një vjetë që je, pa mlej po flet ka që bukohë. është sa interesant. Ta është këtu, një mërveshje, nëse është gjendja, një me mdi mua. A di se këtë një mërritë, unë e ti bunë, si doshi, me rritë bjemi doshi, nëso akushovi, Qau shollit. Ose mi përzije, ma që i mi përzije, që shta e kime bon bjendit, Qau doshi. Qau doshi. I të shtatë, unë ju i përshëndes gjithme, me emë, gjithme, tje ku ma pejtë matë, e tjeri që e maj vogli, po, ja kësha do fjallë në një lojë që jonë kamë të arit. Se rëmplika e mirë ditës është i fenomen në veti. Që është tjetë dojtë që kanë bëndë të tribut madhë. Shurime për ty, shurime për ty, shurime për ty. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday my daddy, happy birthday to you. Happy birthday. Shprejnë të vendi. Bakrime. Edhe një 43, që shumë. Ma shumë se një qenë të arivarë shumë. Ja, bravo, Bjorn.